Libri i psalmeve. Psaltiri. Psalmi 43. Perëndi, kemi dëgjuar me veshët tanë, etrit tanë e kanë treguar veprën që kreve në ditët e tyre, në ditët e lashta. Dora jote i shfarosi kombet, dhe vendose etrit tanë. Popuj shkatërove, dhe ata zgjerove, se nuk e morën vendin me shpatën e vetë. As nuk qe krau i tyre që i shpëtoj ata, por djathta jote, krauit dhe drita e fytyrës tënde. Se ata i pëlqeve, ti e mbreti im dhe perëndia im që urdhërove shpëtimin e Jakovit. Me ty ne do t'u bëjmë ballë armiqve tanë, dhe me emrin tënd do t'i shfarosim ata që u ngritën kundër nesh. Se nuk shpresoj në harkun tim, dhe as shpata ime nuk do t'më shpëtoj, se ti në shpëtove nga ata që në shtrëngojnë dhe i turpërove ata që në urrejnë. Në Perëndin do të mburëm i tërë ditën dhe emrin tënd për jetë do të lavdërojmë. Por tani në ke mbuluar me turpë dhe na ke braktisur, dhe me forcët tona nuk del më, o Perëndi. Na bëre të kthejmë krahët para armiqve tanë, dhe ata që na urrejnë na plaçkitën. Na dhe si dele për t'u ngrënë, dhe në përkombe në shpërndave. Para zgjë e shite popullin tënd, dhe nuk qenë shumë ata që me britma në sulmuan. Në nëzive faqen para fqinjve tanë, u bëm talje e përqeshje e atyre që përreth i kemi. Në bëret në përflasin kombet, dhe popujt të tundin kryet kur flitet për ne. Të ërë ditën, turpi im më rri për para, dhe turpi faqen më mbuloj. Nga zëri e ti që më turpërohon e më shënderon, prej fytyrës së armikut dhe ati që më përndjek. Të gjitha këto erdhen bine dhe nuk të harruam, dhe sqem të pabes ndaj dhjatës tënde, dhe zemra jonë
nuk u kthye prapa. Dhe hapat tan nuk dolën jashtë rrugës tënde. Se na përule, duke na dëbuar në vend ligësie, dhe ushtri mbi ne hije vdekjeje. Po të kishim harruar emrin e Perëndisë tonë, dhe të kishim shtrir duart tona drejt një Perëndie të huaj, as do të na kishte zbuluar Perëndia. Se ai i njeh të fshehtat e zemrës, dhe për ty vdesim tër ditën, u numruam si dele për t'u therrur, ngrihu. Pse fle o Zot? Ngrihu. Mos na hidh tej për gjithmonë. Pse e kthen më njanë fytyrën tënde, dhe harron varfërimin ton dhe shtrëngimin ton? Se shpirti ynë në baltë u rrëzua, barku ynë për tokun gjitë. Ngriu o Zot, ndihmona dhe shpëtona për emrin tëndë. Psalmi 44. Nga zemra ime buroi fjale mirë. Unë mbretit ja them veprat e mia. Gjuha ime do të jetë si pend shkruesi të shpejt. Ti e më i bukur se të gjithë bijtë e njerëzve. Hiri u derdh mbi buzët e tua, prandaj Perëndia të ka bekuar për jetë. Ngjishe shpatën mbi kofsho i fuqishëm, me bukurinë dhe me hijeshinë tënde. Dhe forcohu, e për para shko dhe mbretëro për të vërtetën, butësin dhe drejtsin, dhe djatha jote mrekullisht do të të udhëheq. Shigjetat e tua janë të mprehta, popujt nën ty do të bien, ata do të hyjnë në zemër të armiqve të mbretit. Froni yt, o Perëndi, është në jetë të jetëve. Skeptër drejtësie është skeptri i mbretërisë tënde. Deshe drejtësinë dhe urreve pa drejtsin. Prandaj o Perëndi, Perëndia yt me vaj nga zëllimi të leu, më shumë se pjesëmarrësit e tu. Erë smirnë, aloe
dhe kasie kundër mojnë veshjet e tua, që sa po janë nxjerr nga arka të fildishta dhe të argëtuan. Bija mbretëri shërrin për nderimin tënd, në të djathtën tënd e mbretëresha qëndroj me veshje të artë, e mbuluar, e stolisur. Dëgjoj, bij, shiko, edhe veshin vër. Popullin tënd harroje, edhe shtëpinë e atit tënd. Dhe mbreti do të doj hijeshin tënde, se ai është të Zotë, dhe do të përkulesh para ti, dhe bijë e tirit me dhurata do të vi. Të pasurit e popullit do të kërkojnë ndërhyrjen tënde. Gjithë lavdia e bijës së mbretit është brenda, veshur e stolisur e gjitha me arë. Do t'i sillen mbretit vajza që do të shoqërojnë ata. Ato pranësaj ty do të të paraqiten. Do të të paraqiten me dëfrim e ngazëllim. Do të hyjnë në pallat të mbretit. Bijtë e tu do të marrin vendin e etërve të tu. Ti të parë do t'i caktosh në përgjithë dhen. Do t'a kujtoj emrin tënd brez pas brezi. Prandaj do të lavdërojnë popujt për jetë dhe në jetë të jetëve. Ndoqët psalmin 43 dhe 44 nga libri i psalmeve.